të nderuar qytetar, që në zanafillën e vet koalicionit qeverisës ndërmjet lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës e ka dëshmuar pa përgjegjësinë ndaj vendit dhe pa aftësinë për qeverisur në mënyrë normale, fillimisht me vonesën e të zgjatur për 190 ditëve për ta formuar qeverinë, duke mbajtur të paralizuar jetën institucionale të shtetit dhe duke penguar rrjedhën normale zhvillimit në vend. Kjo zvarritje ishte edhe dëshmia e parë e mashtrimit drejt për drejt që këto dy parti i bën elektoratit tyre, pasi kishin premtuar qeveri brenda 72 orësh mbi baza parimore, ndërsa u katandisën në 4 muaj vonesë dhe në një pazar jo parimor për postë dhe pushtet. Ky kryeministër e kjo qeveri nuk meritojnë qeverisin Republikën e Kosovës, sepse që në orët e para të marrëveshjes filluan të nëpërkëmbin ligjet dhe institucionet e shtetit duke bërë një thirrje klandestine dhe pa paralajmërim të seancës për ta zgjedhur pa praninë e opozitës kryetaren e kuvendit Kosovës. Kjo fyrje institucionit më të lartë në vend u shëndrua në traditë prej kësaj shumice aktuale nëpërmjet edhe të kontrabandimit me procedurë të përshpejtuar të buxhetit të shtetit para pak ditësh në një seancë tjetër që sërish përjashtoi opozitën nga procesi. Në kohën më të ndjeshme për Kosovën, qeveria në vend se trimëkëmbte marrëdhëniet e lënduara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo përkundrazi nxiti dhe orkestroi një frymë antiamerikane përmes neglizhimit të qëllimshëm të rekomandimeve amerikane dhe përmes diskursit kundërshtues e përçarës ndaj SBA-ve përmes militantëve partijak. Kjo edhe solli sankcionimet formale nga aleati ynë më i rëndësishëm, si në rastin e pezullimit fondeve prej 200 milion eurosh nga projektet e korporatës së sfidave të mijë vjeçarit. Njëjtë, kjo çasje e kryeministrit bëri që një kompani amerikane të tërhiqet nga investimi më i madh në historinë e Kosovës, duke rrezikuar kështu sigurinë energjetike të vendit dhe duke humbur më mira vende pune. Në anën tjetër, si qytetar dhe si shtet, jemi duke u përballë me situatën më të rëndë që nga pas lufta me pandeminë globale të virusit COVID-19. Gjatë tyre ditëve, gjithë ne kemi pas nevojë për kujdesin e shtuar të qeverisë dhe të institucioneve përgjegjëse për të dhënë më shumë siguri dhe shpresë qytetarëve tanë se kjo sfidë e rëndë do të kalojë dhe se shteti do të ketë në fokus prioritar interesin dhe nevojat e qytetarëve. E çka morëm si përgjigje në vend kësaj? Në kulmin e izolimit dhe bllokimit të jetës qytetarëve, qeveria krijoi një krizë të re. Thua se nuk mjaftonte kriza kaq e rëndë, partnerët e koalicionit qeverisës krijuan krizë mbi krizë, që vetëm mund shtoi pasigurinë edhe më shumë. Në kohën e një ankthi kolektiv të ballafaqimit me pandeminë, kur familjet tona janë shqetësuara për fatin e secilit, të humbet arsyeja dhe të krijohet krizë për hesape personale dhe partijake, është më tepër se papërgjegjësi institucionale. Në kohën kur shumica qytetarëve janë ngujuar nëpër shtëpi, kur kemi komuna e fshatra të tëra në karantinë, në vend se të punohet për t'ju ardhur ndihmë atyre, kryeministri dhe partneri i tij gjetën kohë për të qëruar hesape politike. Të nderuar deputet, sot me drejt çdo qytetar i Republikës Kosovës është i revoltuar me politikën. Kur e kërkojmë besimin e qytetarëve në zgjedhje, ne e marrim atë për t'u dhëshur edhe kur është kohë krize dhe jo vetëm kur është lehtë. Dhe në kohë krizash, përgjegjësia e politikanëve nuk duhet të jetë vetëm partijake, e sidomos jo atyre që udhëheqin me vendin. Po pikërisht në këtë kohë pasigurie, partnerët e koalicionit qeverisës po erëzojnë qeverinë. Pra nuk është opozita, po vetë qeveria ajo që po erëzon vetveten. Partia Demokratike e Kosovës nuk e ka ndihmuar dhe nuk e ka shkaktuar me asnjë veprim këtë situatë, e askush nga opozita. Faji dhe përgjegjësia është krejtësisht vetëm e këtij koalicioni qeverisës. Kjo ikje nga përgjegjësia institucionale dhe morale dhe ky vetë dorëzim i kryeministrit, duke provoku vetëm me veprimet e tij emocionin e mosbesimit, është i padenjë, sepse po ndodh pikërisht në kohën kur do duhej të punonte për unitet e bashkëpunim e jo për përçarje e ndasi. Andaj ai vetë po ia avulos vetës fatin e tij politik si kryeministër bashkë me partnerin e tij, me cilin premtuan atë shumë e bën shumë pak për gati 2 muaj qeverisje. Ky është akt i vetë dorëzimit kryeministrit dhe qeverisë të tij pa dallim partijak përballë sfidave që ka vendi ynë.
Pra nuk mund kishte një fund tjetër në qeveri dhe një kryeministër që për një kohë kaq shkurtër rrezikuan shkajshmërisht aleancën mediatike për Kosovën, që dështuan të ofrojnë një program zhvillimi për pritjet e qytetarëve dhe që krijuan atë shumë kundërthënde brenda vetës për një periudhë të shkurtër. Partia Demokratike e Kosovës do të votojë pro mocionit mosbesimit, jo vetëm sepse është në krye të opozitës dhe për shkrimin natyrshëm i punës së çdo opozitë në vendit demokratik është që t'ja shkurtojë sa më shumë jetën qeverisë, por edhe sepse me të vërtetë kjo ka qenë qeveria më e paaft, më e çakurduar e historisë demokracisë Kosovës dhe meriton të ikë sa më shpejt. Ju faleminderit. Nga grupi parlamentari AK-s, fjalën e ka deputeti Daud Haradinaj.